Nici, mi qëse kam shumë pyetje nga nënat edhe nuk i përgjim do të gjithave në lidhje me omegorin që më kam pyetur se për çfarë e pive. Omegori është vaj peshku që përmban vitamin E dhe D dhe rrit imunitetin dhe unë ja jap gjithmonë përpiqem natyrisht në sidomos testimin e virozave në mënyrë që të rrit imunitetin. E gjeni në çdo farmaci, kështu që të përdorim. Eta ty Larisa. Pun ka, po s'ka profesionista Larisa. Miq, me qëse kam shumë pyetje nga nënat edhe nuk i përgjim do të gjithave në lidhje me omegorin që më kam pyetur se për çfarë e pive. Omegori është vaj peshku që përmban vitamin E dhe D dhe rrit imunitetin dhe unë ja jap gjithmonë përpiqem natyrisht në sidomos testimin e virozave në mënyrë që të rrit imunitetin. E gjeni në çdo farmaci, kështu që të përdorim.